Zonja dhe zotrin, mirë se keni ardhur në këtë manifestim, ku brenda minutave në vazhdim, do të mund të mësoni më shumë rreth punës dhe aktiviteteve të kooperativave bujqësore për blegtorin tradicionali sharet të do. Po qituva një prisatni, po qituva në gospodin ministre në zemjodelskoto, gospodin Cvetan Tripunovski, po qituva në zamenik minister, gospodin Flakron Begjeti, po qituva...